fitove. Po dhe ti vish nuk ka. Angelo dhe Keisi u përfshinë në një debat mes tyre duke mos evituar as tonet e larta të zërit, por edhe ofendimet. Kisha respektu mua, qënë si kaloj, mua. Qa? Kristi ishte i pari që erdhi. I pari fare fare. Po që do men, a do men. Ka qenë atje, erdhi më hapi kanaçe. Gja mirësia, qa mirësia për ty, ha? E myti. Ndërkohë, ka, kishte një javë me mua, dhe tre një javë me Stelinin që fute bjerë, bë, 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 kunja. Edhe qau dashnia modhe për ty. Apo si që qau për këtë tjetër, dashnia modhe sa e, dhe po më qëndroj pranë. Po, a, a, mo, në që të si a, lopa këta këtu. Ta janë, ec, ec, fut në i spec, ec, ec, fut në i spec. Po flas, o vlla, që ke që ndërë? Po flas me shoqen time. Kush është kjo? Edhe, më kanë dëshirë, kanë dëshirë, që më bë? Fillove prapë një. Tak, zemra më boni, kur unë ty të pash. Do bjeri një tërmet në këtë shtëpi vetëm për ato llafe çka ke thonë për Ilirin. Po nuk e ke idenë, do pra, dalësh duke qarë. Siç pra. siç të thash, do qash, po s'të ngacmova kur doli ditën e parë je marrë duke u tallur. S'të ngacmova kur doli Eugjini se ndryshove. Ti i po pari je tallur me Ilirin. Ti tani je nga sot tallur e me tutje Ilirin. ti Ti do i pari ikësh e ke vënë dhe lojë. ti do Dhe madje tani do bën sikur qethesh i tullac bananën. kur dalësh nga Je këtu, do tallur me dalësh Ilirin. lakuriq. Je tallur Do me thuash Ilirin. nuk rri dot më Je në këtë tallur me shtëpi, Ilirin. Xheldeti. Je tallur me Ilirin. Që ditën e parë je tallur me Ilirin. Vazhdo me këtë fjalë, e di se tregon O, veten. o Erik, o Erik, si ishte? Jepi, trego veten. çka? Si ishte? Se mbylla se te E muhabet. mbylle ti, u rregullove. Okej. Okej, e Jepi, lash. trego, trego veten. E kryve. U sqarove, okej. Trego veten ti, çka? Ika re. Ec. Ika re. Ec. Skuth. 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 Jam skuth me forcat e mia, jo me lekët e Skuth, babit. Po, po pra, je skuth, Na pra pra, ne. s'jam me lekët e babit. S'ka gjë më. Lekët e babit. S'ka gjë shumë bukur. Më Lekët e lum. babit. Po më lum do. O, lekët e E kam babit. babin gangster. Çe ke ti? Ta kesh ç'a dush. E kam babin gangster. S'm intereson fare. O skuth. S'm intereson Të paktën fare. nuk kam skutha në Lekët e familje. babit. Nuk kam O, lekët e skutha babit. në familje, siç je ti një Jepi. skuth. O skuth, me vetull të prerë. Skuth je ti. O skuth, Që do që me pret përfitu nga vetull, dalja të e gjash Ilirit. më i egër. Edhe mësoj çik më mirë herë tjetër, Ke mësoj. dashur me përfitu që nga dita e Mësoj parë. çik më mirë herë tjetër.